Me njëherë pas publicitetit do ju sjellim njëra pas tjetre se rubrika tona të së premte, sugjerime, stile, bukurie, mirëqenje. Mos u largoni. Si çdo të premte, sot do të sjellim quizin e Max Optika. Kush do t'i përgjigjet sakt pyetjeve të quizit ton, do të shpallet fitues, do të fitoj një palë syzet modeleve të fundit. Ju kujtoj se Max Optika është rrjeti më i madh i syzeve optike dhe atyre të diellit në rajon, me rreth 30 pika në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, 6000 modele, 80 marka nga më trendit, nga më prestigjozet të gjithë botës, ju i gjeni vetëm me një klikim larg në Max Optika. Shohim se kush do të fitojë sot syzet e Maxit. Mirëdita, mirëdita. Mirëdita. Po kena një çik vap, megjithëse aty në pishin që je ti, zor se ke vap, vetëm fresk mund të kesh apo jo? Vap është, por po ja dalim. Po ja dilni, nga je ti? Nga Kosova. Emrin të lutem? Naim Urseli. Naim Urseli. Naimi! Naim, unë kam një palë syze nga Max Optika, që ti mund t'i bësh të tuat, mund t'i fitosh vetëm duke ju dhënë përgjigjet sakt 5 pyetjeve. Jam pak me spec, nuk janë aq të thjeshta. Ose të pak të nëroj. Për çdo përgjigje të gabuar ti do bësh një zhytje. Edhe nuk do fitosh syzet. Por ke një mundësi për të pyet këtë shokun që ke këtu në krah. A jeni bashkë apo? Po. Okej. Okay. Cili qytet shqiptar laget një herësh nga dy dete? Durrësi. Durrësi, je i sakt, nga çfarë detesh? Deti Adriatik dhe deti Jon. Po, je gjysëm i sakt, po nuk është Durrësi. Zhytu na im, s'kam qa bëjë, do t'a them basit zhytesh. Zhytu t'lutë. Është Vlora, edhe fix këtu dhe Marina Bay ku në gjëndemi, bashkohet deti Adriatik me detin Jon. Si thonë anglisht, e mërkur? Wednesday. Me qëfar kufizot ishulli i Sazanit? Me Itali, me Vlorën. Naim, ke një mundësi, nuk është asnjëra nga përgjigjet dhe e sakta, por ke një mundësi për të pyetur shokun tënd, nëse ai do të japë përgjigjen e saktë, ne do të vazhdojmë në pyetjen e radhës. Okej. Okay. Do të pyesë shokun. Cili është kufiri? Valdrin, me çfarë kufizohet Sazani? Zhytu, Valdrin, zhytu, o njeri, zhytu. E, na imë gënë shumë keq. Se keni edhe Max Optika aty në Kosovë dhe... Kalofshi pushimet bukra. Falendje, gjithashtu. Emrin? Arton. Nga i Arton? Nga Kosova. Nga qa qyteti? Gjilan. Arton, kam 5 pyetje për ty, nëse i përgjigjesh sakt, do të fitosh këto syze nga Max Optika. Cili qytet shqiptar laget njëkohësisht nga dy dete? Na i qytet një jug. O, këtu ku gjëndemi aktualisht? Vlorë. Qeti Artoni, nga qëfar detesh? Adriatiku, edhe deti zi. Është pishina e zez dhe deti? Me... Jon. Joni, okej. Okay. Okay, Arton. Si thonë anglisht e mërkur? Wednesday. Okej, okay, se thash unë. Me çfarë kufizohet ai që ke përball, ishulli i Sazanit? Me Greqin. Tjetër? Me Greqin, si shtet. Ishulli, ka një kufizim? Rreth e për çarka, është i pavarur, është i vetëm në mes të detit? Po, përderisa është i ishull? Po, si u kufizoh ka me Greqin atë përderisa është ishull? Ah, okej, okay, okej. Okay. Pyetja e katër, me që e përmëndet detin e zi, qëfar ndodhë nëse hedhë një kapele të bardhë në detin e zi? Asgjë. Fundoset. Po nëse është nga ato kapelet që nuk fundoset? Lagët. Bravo! Kur vëm në lëvizje 12 muskuj në fytyrë, çfarë jemi duke bërë? Qesh.
fitove. Njerëzit do më shajnë sepse ti ke bërë disa disa gafa shumë të lezetshme, po unë marë përsi për çdo koment që do ndodhin tani. Hajde, afro pak të lutem, kush është partneria jote? Jo, është kushërira ime. A, është kushërira jote. Çdo koment që do ndodhi, se edhe vetë kuici në vetë vetë është humoristik, unë do marë përsi për sepse ti ke fituar një palë syze nga Max Optika! Të lutem, hapi, shifi, si të duken, sa të shkojnë. Oh, i shkojmë? Super, mirë. Ti gëzosh? Faleminderit, shumë faleminderit. Jam me dy vajza, njëra më e bukur se tjetra. Si ke emrin ti? Roela. Ta gëzosh ti? Joana. Joana dhe Roela. Shive që kam për ju! E njef, kush është? Max Optika. Ka jeni uve? Nga Korça. Ka në Korçë Max Optika? Po, ka. Përballë katedrales? Po, aty. Ej, Joana. Po. Syzët janë këtu. Janë nga Anna Hitchman. Është një brand që ofronë syze shumë të mira për mbrojtje nga djeli, po edhe shumë stylish. Okej? Okay? Janë në kuti. Nuk për i hapa koma. Po hap telefonin, këtu kam pyetjet. Joana, cili qytet shqiptar laget një herësh nga dy dete? Flora. Po është Adriatiku dhe Joni mos gaboj? Jo. Ti të pëlqen më shumë Adriatiku apo Joni? Tiku apo Joni? Joni. Kjo është një pyetje, nuk e di pse ma kanë vendosur në sked. Si i thon të mërkurës në anglisht? Wednesday. Po në korç si i thonit mërkurës? Të mërkur. Mërkurë. Me çfarë kuvizohet ishulli i Sazanit? Me ujë, me detë. E gjitha ujë. Me detë pra. Ndohu mirë, mund të pyesësh edhe falemrin? Roela. Roela, mund ta pyesësh, ekziston një ndim në kuicin ton? Me ujë pra. Me? Me ujë. Me ujë. Me vetë vetë. Me ujë me krim. Yes. Okej, okay, pyetja e katërt. Çfarë ndodh nëse hedh një kapele të bardhë në detin e zi? Laget. Si laget? Nga ujë pra. Bien ujë laget, çfarë do ndodhi tjetër? E gjetë, fikse, pyetja fundit. Kur vëm lëvizje 12 muskuj, Dončić, ndihem këtu? 12 muskuj në fytyrë, çfarë jemi duke bërë? Buzëqeshim. Ti je shumë e sakt, ti je fituse. Thank you. Qeshen tënde. E, dua të tregoj syzët. Syzët e Max Optikës që ke fituar. Okej, okay, janë violet. Qenë si një? Bukra, po, shumë të bukra. Ndo si njerë të shofë, sa të shkojnë? Uo, dukesh fantastike, dukesh shumë shumë e mirë. Derit, shumë shumë faleminderit. Ti gëzosh! Shumë faleminderit. Do të bëjmë një lojë qëllimi i secilës është të informoj dhe ndërgjegjësoj pushuesit mbi përdorimin e produkteve mbrojtës ndaj diellit, siç është Inalia Dry Tanning Oil. Kemi mbledhur disa mite dhe të vërteta rreth këtyre produkteve dhe do të testojmë pushuesit sa të informuar janë. Kush i gjen përgjigjet e sakta, fiton një Inalia Dry Tanning Oil. Si quhesh? Hamid. Nga vjen? Nga Prishtina. Ne po zhvillojmë një quiz për të fituar një Inalia Dry Tanning Oil dhe quizi konsiston në ndërgjegjësimin e pushuesve nga rrezet e dëmshme të diellit. Mit apo e vërtet? Rrezet e diellit shkaktojnë plakjen e lëkurës. E vërtet. Shumë e vërtet, e gjete, ke të drejtë. Mit apo e vërtet? Kanceri i lëkurës shkaktohet vetëm nëse digjesh nga dielli. Ku? E vërtet? Jo, nuk është e vërtet, është mit.
Së fundmi, një tjetër mit është se ju jeni në rrezik për dëmtimin e lëkurës dhe kancerit të lëkurës vetëm nëse digjeni ndërsa jeni në diell. Çdo ekspozim ndaj rrezeve ultraviolet ka potencialin të shkaktojë dëme dhe të rezultojë në mutacion të ADN-s. Pavarësisht nëse lëkura juaj është e ekspozuar për disa minuta ose për një kohë të mjaftueshme për të marrë një nxjerrje, ju jeni duke e vënë veten në rrezik. Për ata që përjetojnë ndjegje nga dielli, ky rrezik është akoma më i madh. Dhe për ata që përjetojnë ndjegje nga dielli në mënyrë të përsëritur, rreziku shumëfishohet më tej. Përdorni Inalia Dry Tanning Oil që të shmangni rrezikun. Mit apo e vërtet? Jam alergjike nga mbrojtësit e diellit. Jam alergjike. Je alergjike? Pa. E vërteta është që është mit, por Merita na thotë që është alergjike dhe unë do t'ju shpjegoj juve se pse Merita është alergjike dhe a ka mbrojtës diellit të cilët nuk shkaktojnë alergji. Një nga ata mbrojtës diellit që nuk shkakton alergji është Inalia Dry Tanning Oil, që në saj të përbërësve të saj me ekstrakte bimore, ju mbron në mënyrë të shëndetshme. Kjo është për ju. Nëse ju vendosni SPF dhe keni një reagim alergjik, lëkura juaj duhet të jetë e ndjeshme ndaj kremit të diellit. Duket logjike, por reagimet negative ndaj përbërësve aktiv të kremit të diellit janë jashtëzakonisht të ralla, siç është lëkura juaj në këtë rast. Oksibenzon është më së shumti fajtori. Shumë të zakonshme janë alergjitë ndaj përbërësve të tjerë që përbëjnë formulën, duke përfshirë aromën, konservantët dhe çliruesit e formaldehidit. Dhe ato gjenden në shumë produkte të ndryshme për kujdesin e lëkurës, jo vetëm në kremat e diellit. Përshëndetje. Përshëndetje. A do më bësh pak vën? Po, sa doni. Faleminderit. Si quhesh? Enes. Nga vjen Enes? Nga Pea. Un jam goc peane me origjinë shumë të largët. E meritojmë ta këndojmë çik goc peane të dy tani? Ti vet, a bën? Un vetë. Bën vet. Moj goc peane, moj goc magjike. E kam zërin të mirë? Perfekt. E bëj për goc peane, domethënë. Bën. Ne po zhvillojmë një quiz Enes, okay, për Inalia Dry Tanning Oil, okay, për mbrojtjen nga rrezet e dëmshme të diellit. Dhe un kam një quiz të shkurtër për ty. Bën. Mit apo e vërtet? Vaji me SPF të lartë e shmang nxjerrjen nga rrezet e diellit. Mit. E gjeti, është thjesht mit. Arsyeja se pse ky mit besohet kaq gjerësisht dhe ka të ngjarë të jetë për shkak të një keqkuptimi të termit SPF dhe asaj që përfaqëson me të vërtetë. SPF ose faktori mbrojtës nga dielli është një matje për sa kohë mund të qëndrojmë në diell pa u djegur, bazuar në llojin e lëkurës sonë. Kështu për shembull, nëse normalisht do të digjesh në 10 minuta ekspozim në diell pa krem kundër diellit, një aplikim me SPF 15 do t'ju jap 15 herë më shumë kohë përpara se të digjesh, ose 150 minuta. Formulat SPF testohen në një mjedis laboratorik dhe nuk marrin parasysh djersën, rërën dhe fërkimet nga peshqirët që mund ta fshijnë produktin. Kjo është arsyeja pse riaplikimi është thelbësor. Inalia Dry Tanning Oil aplikohet edhe në lëkurë të lagur, edhe në lëkurë të thatë, të mbron nga rrezet e dëmshme të diellit, dhe un po ta dhuroj ty tani që të marrësh një nxjerrje të shëndetshme dhe të shkosh në pej një Indir. Latino. Plakja është një fenomen natyror i pashmangshëm dhe si till duhet të përqafohet. Jeta është për të shijuar dhe dielli na e bën atë më të lumtur. Dhe ju, jetoni të lumtur me shumë diell. Për gjithmonë, me Inalia Dry Tanning Oil. Takojmë kësa herë në një tjetër episod këtë të premte të Summer Wellness, sepse ky sezon vere nuk do tjetë vetëm me personaje, me histori pikante, dhe me destinacione të reja, por do t'ju shoqërojnë dhe këshilla, ide apo sugjerime nga profesionistët e kolegjit të lartë profesional TES. Kësa herë, mirëpresim në plazh, largë ambienteve të spas tradicionale, por një spa natyre, pra ndetit, Orin. Ori, e trajnuar në Itali me një eksperiencë shumë vjeçare dhe një trajneri dhe eksperte në linjen comfort zone. Çfarë duhet të dim para se të dalim në diell? Para se të ekspozohemi në diell, para se ta nisim këtë verë. Që të mbrohemi, po edhe të fitojmë atë efektin, nxjerrjen e dur, aq të lakmuar, abronzaturën që i thon italianot. Unë edhe
dëgjojmë fjalën diell, gjëja e parë që na vjen në mendje është nxirrja, si të nxihemi, kështu që vrapojmë te deti që të nxihemi sa më shpejt. Mi po kjo gjë është shumë e gabuar. Duhet që të nxihemi me ngadalë, pra mos kemi atë shpejtësinë për të nxirr më njëherë, sepse në raste të tilla ne rrezikojmë që të krijojmë djegje, eritema solare, stres oksidativ të qelizës së epidermës. Kemi kosin po. Ka shumë aciditet. Kështu që comfort zone ka linjën e saj të mbrojtjes. Comfort zone ka linjën e saj të mbrojtjes, por përpara se të kalojmë tek mbrojtja, duhet të kemi parasysh disa gjëra të tjera që të mos arrijmë deri tek djegjet e lëkurës, siç janë skrabet për fytyrën dhe për trupin, se lëkura është dhe lart dhe poshtë. Tan preparation duke patur parasysh dhe hidratimin. Ka dy terma që përdoren për trajtimin e fytyrës, eksfolimi dhe hidratimi. Ku ngjajnë dhe a nuk është e njëjta gjë? Jo, janë dy gjëra të ndryshme. Pavarësisht se lidhen shumë me njëra tjetrën, po janë dy gjëra krejtësisht. E thonë për produkte eksfolim, eksfolimi i e vënë pas i cilësi. Çfarë është në vetvete eksfolimi? Eksfolimi është largimi i të jashtëshuajtura qelizave të vdekura, pra qeliza që nuk kanë përtham dhe janë në sipërfaqe të lëkurës. Mirë po, kur ekspozohemi në diell, ky riprodhim qelizor i qelizave të vdekura rritet me rreth 70%. Kështu që të kemi një lëkurë sa më kompakte dhe sa më të shkëlqyeshme, duhet që eksfolimi në stinën e verës të jetë më i shpesh. Dhe duke qenë se gjatë dimrit ne jemi gjithkohon të mbuluar, pra me rroba, ku po mbrojtur nga i ftohti, kur ne zbulojmë lëkurën, lëkura nuk është gati për të ekspozuar direkt në diell. Kështu që duhet patjetër që të kalojmë tek eksfolimi, pra të largojmë qelizat e vdekura që lëkura të jetë më kompakte. Dhe këtë bën nëpërmjet skrabeve në trup, ndërsa në fytyrë kemi produkte të ndryshme në bazë të tipologjisë së lëkurës. Dhe hidratimi i cili sjell ujë, pengon avullimin e ujit, dy dhe e treta mban të lashta fibrat e kolagjenit dhe të elastinës, pra parandalon photoaging ose mplakjen e parakoshme, duke minimizuar kështu rrudhat dhe gjithashtu duke larguar pastaj eritemën solare dhe ndihmojnë pastaj edhe në mos formimin e njollave, dark spots, nga ekspozimi në diell. Ka shumë faktorë që ndikojnë që do ja u prishnin jo vetëm verën tuaj, duke e parë lëkurën duke u plakur ose duke u djegur në raste më të këqija, më ekstreme. Unë jam një nga ato që nuk e vras shumë mendjen, po shqyrë u kemi. Nëse zbatohen këto këshilla, pra një nxirje graduale, duke përgatitur lëkurën që në muajt e pranverës, detyrimisht e fiton pastaj. Po në pranverë kishim shi tani, si t'ia bëjmë, doli dielli, duan nxirret më njëherëshme. Se ekziston ky produkti që është fantastik dhe quhet Tan Maximizer ose Pre-Tan, që ne aplikojmë si një krem hidratant mbas dushit që në muajt e pranverës. Dhe çfarë bën ky? Ndihmon që melanocitet janë, duke qenë se në stinën e dimrit janë në gjumë, pavarësisht se ne nxirjen e quajmë si diçka të bukur që na jep jeshi. Por vetë melanina është një efekt mbrojtës, pra melanocitet janë ushtarët e lëkurës që ndihmojnë lëkurën në kur është në ekspozim të rrezatimeve UV, që të mos digjet dhe të mos kalojnë në stres oksidativ. Zyshori, një pyetje nga një nxënës që nuk ka lidhje me këtë profesion ose që nuk aspiron të bëhet estetist apo dermatolog në të ardhmen. Një nxënës që kalon aty, që jam unë në rastin konkret, e rekomandon solarin? Nuk rekomandohet, sepse solari ka vetëm rrezatimin UVA dhe UVA-ja futet deri në derm, pra në shtresën e dytë të epidermës, ku ndodhen fibrat e kolagjenit dhe të elastinës, pra proteinat e dermës, dhe kjo nxirje më njëherëshme në 10 minuta çon në tharje dhe në prishje të fibrave të kolagjenit dhe elastinës, duke krijuar një dehidratim të thellë të lëkurës, duke mplakur shumë. Këta kemi kremat e comfort zone për t'i sjell sërish dermën, epidermën të rezi. Ori, unë duhet të di për skrabin. Qëfar duhet përdor për trupin dhe qëfar duhet përdor për pjesën e fytyrës? Për ta eksfoluar, pra si që thamë, që unë më në fund e mora veshtë ku ishte ndryshimi i hidratimin me eksfolimin. I sugjeroj të gjithë njerëzit që mos vrapojnë drejt skrabeve me mikroplastik, që janë shumë të dëmshme për trupin, gjithashtu dhe për ambientin ku ne jetojmë, natyrën, por në skrabe me produkte me element natural.
Krabi i trupit dhe i fytyrës ndryshon shumë, sepse lëkura e trupit është shumë e trash, që që do më të fort, sidomos pjesa e themrave, gjunjve, ku lëkura trashet akoma më tepër, ndërsa për fytyrës, krabi është shumë delikat. Gjithmonë në raste kur kemi një lëkur të trash akneike, ndërsa një lëkur... Si bëhet për fytyrat sensitive, se puna ime, për shumë? Për lëkurat sensitive, ne përdorim një peeling, që është një peeling enzimatik, nuk përdoret forca mekanike e skrapit, por është me bazë enzimash naturale, papajës dhe ananasit, e cila aplikohet si një masë në mënyrë shumë delikate dhe bën atë shkryjen e qelizave, duke eksfoluar shumë mirë dhe një lëkurë sensitive ose një lëkurë që ka tendencë që t'irritohet. Mirë, kemi bërë procesin e eksfolimit, çfarë bëjmë tani për pjesën e hidratimit? Atëherë, për hidratimin kemi këtë produktin që është pre-san, cili dhe hidraton lëkurën, në të njëjtën kohë aktivizon dhe melanocitet që kur të ekspozohen në diell, pjen gazi ushtarë dhe mos të digjet lëkura. Ndërsa për fytyrën kemi këtë produktin e ri, shumë inovativ, që është një spray me acid hyaluronik, super hidratues, shumë praktik për të përdorur edhe në plazh. Dhe hidraton në sipërfaqe dhe në thellësi. Ori, përpara se të shojmë të aplikuara gjithë këto procese, gjithë këto kremra në modelen ton, dua t'i uroj suksese për brezin e ri, të cilët sapo janë diplomuar në Kolegjin e Lartë Profesionaltes. Të gjithë studentët tanë janë pjesë e gjithë resorteve me 5 vyje në të gjithë jugun e Shqipërisë. Patjetër që përdorin linjën Comfort Zone, që është një linjë shumë ekologjike. Ju uroj shumë sukses dhe shpresoj që të gjithë informacionin që kanë marrë në këto 2 vite e shkollë ta përcjellin sa më mirë te klientët, që të kenë një feedback sa më të mirë edhe për lëkurën. Ju përshëndesim miq, dyshja juaj e preferuar e sezonit, sërish në Tag si çdo të premte për t'ju dhënë këshilla për stilin, sugjerime në dyqane, ku ju mund të gjeni dhe të përfitoni nga uljet e verës. Sot kemi një temë shumë të veçantë, pool party. E veçantë, vera për pishina, për plazhe, ne të dy nuk e ndam detit. Nuk e ndam detit, po pishines, nuk kemi veshur për shtatshëm deri më tani, dhe ku më bukur se këtu të vishemi plot klas, plot glamour. Kemi zgjedhur Alviero Martinin, në fakt na i kanë sugjeruar prima klase. Unë në këndvështrimin tim e shija këtë brand, këtë markë, si vetëm klasik ose maksimumi casual, por të jetë kaq moderne dhe kaq veror, më thanë shko provoje se nuk do të zhgënjesh. Nuk do të zhgënjesh, dhe mos kur dukesh kaq i sofistikuar. Shtu që unë them të vishemi sa më shpejt. Jeni të dy tek Alviero Martini, pool party është tema, shojmë se çfarë zgjedhje ofron. Po, thjesht take your time, sepse ne vajzat zgjatemi pak më shumë dhe nuk dua që ti të bësh gati para mes. Pool party me këmish. Të bukra këto, me gjithate më duken më shumë dimëror se sa të përshtaqen për një pool party, kështu që do t'i zgjedh këto se janë edhe të lehta dhe bukra dhe bie në sy. Kështu që unë dua të bie në sy. Eci. Detajet e hartës edhe në xhepa. E njohun këtë vajzën, është Jori. Edhe ju e njihni, Jori Deli. Ua, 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 që farë më zuri syri.
pak kombinimi bukur, o, pikë të pantalonet, e ti qëfar? Edhe peshirin e dua, edhe kapelin e dua, i dua të tëra. Duket se e gjeta, veshën time për pool party. Bota e Alviero Martini cilët e gjitha rreth globit e pikturuar në printin e tyre ikonik në harta. Unë i hodha një sy shpejt e shpejt gjithë koleksionit, ka veshë sikurse të gjithë e dim edhe për të cilat Alviero Martini është i famshëm për veshjet shik, linon e ka shumë të bukur, e ka modelin qëri shumë bukur në trup, po ka dhe veshje për pool party për temën për cilën ne po kërkojmë sot. Këtu tek Alviero Martini ka pak komplete sportive, por ama i ka të sakta. White sensation! Sa po ma dha një ide manikina, e gjithë vitrina në fakt, edhe barda, do ishte një zgjedhje shumë e mirë për verën e freskët, të lartmen ose të poshtmen, mendoj që ta zgjedh të bardhë. Guys, e kam gjetur! Ta nisë nga çanta, nuk e di pse më pëlqeu shumë, edhe dua që ta kombinoj. E di që është detyrë e vështirë të nisësh një kombinim nga një detaj, nga një aksesor, po unë do e provoj, jam guximshëm. Çanta një. Ku i lash pantallonat, ju thash bardhat, se s'bën. Pantallonat. Pa tjetër kanatjerja. Dhe shapkat. Nuk të njofta, që nke maskuar me kapele. Sa bukur më rri. Po ty, sa shko ka bluja? Pa isur me çan, duke si kur ke futur gjera ekstra këtu. Ka futur gjera ekstra, sepse ishim gjera shumë të bukur. Edhe me ullje, dhe në 50%, Alviero prima klase këtu në tag. Dhe mos harroni koleksionin e ri, sepse nuk do t'i rezistoni do. I ke për pishina? Jemi në fund fare dhe përso dua dhe njëherë të falenderoj Foli Marin dhe t'ua sugjeroj për një eksperiencë pushimesh fantastike. Faleminderit që na keni zgjedhur dhe që na keni ndjekur. Do kemi përsëri personazhe interesante dhe destinacione të bukura. Javën tjetër jemi në Vlorën heroike. Miru takofshim vetëm në pushime on top, në Top Channel.